Kater gusht. Grindjen e shërbëtorëve të mi. Ata thonë se natën thyhen vetveti u gotat në bufe. Kamerieri akuzon kuzhinjerën, që nga ana e saj akuzon robalarsen, që akuzon të tjerët. Kush është fajtori? Një të lumt, ati që do t'a zbuloj. 6 gusht. Këtë herë nuk jam i çmendur. E pash, nuk kam as një dyshim. E pash, më ngriu gjaku. Më ka hyrë frika deri në palcë. E pash. Nga ora 2 po shëtisja në ajër të hapur në lehen e trëndafilave të mi, në rrugicën me trëndafilat e vjeshtës që fillojnë të bluzojnë për sëri. Kisha ndaluar e po admiroja një trëndafil gjigant me tre lule të mëdha të mrekullueshme, kur pash krejt qartë, fare pranë meje. Bishtin e njërit nga këta trëndafil, te ku përkull e u palos më dysh. E pastaj u këput, si të ishte një dorë padukshme që e bëri këtë. Pastaj lulja u ngrit e lëvizi si ta ngrinte dikush lart për t'i marrë erë, edhe qëndroj ashtu në ajër, vetë, e palëvishme. Ajo një dhe kuqet me ruese, vetëm të rehapa largë meje. I trullosur, o hodha mbi të për ta kapur. Nuk gjeta asgjë. Ishte shtukur. Atëhere u inatosa me veten, sepse nuk mund t'i lejohet një njeriu të arsyeshëm të ketë halucinacione të tilla. Po, vallë, ishte vërtet halucinacion? U ktheva për të kërkuar bishtin e trëndafilit edhe e gjeta më një herë të porsakputur. Të freskët, mes dy trëndafilëve të tjerë që pak më parë kishin qenë tre. Atëherë hyra në shtëpi me shpirtin e tronditur, sepse jam i sigurt, siç jam i sigurt se ditët pasojnë netët e anasjelltas, se pranë meje ekziston një qenie e padukshme që ushqehet me uje me qumësht, që mund t'i prek gjëra, t'i marrë e t'u ndryshoj vendin, pra ka natyrë materiale, edhe pse nuk mund të shihet e se banon në të njëjtën çati me mua. 7 gusht. Kam fjetur i qetë. Ai kapir nga broka ime, por nuk ma ka prishur gjumi. Pyes veten, mos jam çmendur. Ndonjëherë tek shetis në diell, buz lumit, me lindin dyshime mbi arsyen time, jo dyshime të turbullta si që kisha më parë, por precize, absolute. Kam parë të çmendur. Kam njohur edhe nga ata që mbeteshin inteligent, të kthjellët, të aftë për të parë qartë mbi çdo gjë në jetë, përveç se një pike të dobët. Flisnin qartë, me elokuencë, gjithë shdërgjithësi, duke arsyetuar thellë, edhe pa pritur mendimi tyre, duke prekur atë shkëmbin e nënujshëm të marrëzisë tyre, bëhej copëçik. Thërmohej e zhytej thellë në oqeanin e tmerrshëm, e të rëmbyer, plot dallg, mjegulla e shtrëngata, që quhet marrëzi. Sigurisht, do ta quaja veten të çmendur, sikur të mos isha ndërgjeshëm, sikur të mos e njihja aq mirë gjendjen time, sikur të mos hetoja gjerë thellë në të. Para unë mund të isha një njeri me halucinacione e që arsyeton. Një turbullir e panjohur ishte krijuar në trurin tim. Një ndër ato turbullirat që përpiqen të qartësojnë sot fiziologët. Edhe kjo turbullir kishte krijuar një të qartë të thellë në shpirtin tim, në rregullin edhe logjikën e mendimeve të mia. Fenomenet të tilla ndodhin në ëndra që na krijojnë fantazmagorit më të pabesueshme, por nuk na habisin, sepse aparati verifikues është i fjetur, kurse imagjinata është zgjuar e punon. Mos vallë,
d'ogni element i tastier se trurit, își paralizuarte cum. Canieras ce pasni incidenti, e un bas in cui te se ne emrave, fialve, apo numrave, apo vetem te datave. Nu do ti stas pace ciudicme sicur aftusie ime pert controluar irrealen edisa hallucinazioneve, te ietem pir nocto momente. Per te gifacto, pomendoia, tec ndieci arrieva ne lumit. Die vimbulonte mie drita ambel lumin, e bante tocan even o telesecme. Embuste scicimintim plot da sciuri per davandusset, sdorgio zia et ocilave, isti ne gzim per sitemi, me gzim per barine blert bus lumit, derivia lecht et ocilit, creonte tingui che isce mia canaisi ede per vescere. Mi gitate pac nga pac, filoito me pustonte nia dopsie paspieguisne. Nia forz e paspieguisne me mpiu, me blokoi. Me ndaloi che te shkoje me tej e me thëriste të kthehesha prapa. Provoja nje nevoj të dhimshme për të kthyer. Sikur se na ndodh kur kemi lënë në shtëpi një cëmur që e duam shumë e kemi parandinjën se gjendja e tij është e rënduar. Kështu u ktheva i sigurt se do të më jepni një lajm të keq. Një letër apo telegram. Në fakt, nuk ishte asgjë e tillë. Edhe mbeta i habitur dhe shqetësuar më shumë se po të kisha patur sërish një nga ato vizionet e mia. 9 gusht. Asgjë, por kam frik. 10 gusht. Asgjë. Po çfarë do të ndodh nesër? 11 gusht. Përsëri asgjë. Nuk mund të rinë në shtëpi me këtë frik e këtë mendim. Do t'iki. 12 gusht. Ora 10 e darkës. Gjatë gjithë ditës kisha dëshirë të ikja, por nuk munda. Dëshirova ta bëj këtë akt çlirimi kaq të thjesht, të dal, të hip në karrocë për të shkuar në Rouen. Nuk munda. Përse? 13 gusht. Kur të godasin disa sëmundje, të gjitha rezervat e trupit duken të mbaruara. Energjit të azgjesuara, muskujt të dopsuar, kockat të duken të buta si mishi, e mishi si uj. Kështu e provoj në qenjen time. Nuk kam as një forcë, as pak kurajo, as një zotërim të vetësime. As edhe të vë në lëvizje vullnetin tim, nuk mundem as të dëshiroj as gjë. Por dikush dëshiron për mua, e un i bindem. 14 gusht, jam i humbur. Dikush ka marrë shpirtin tim dhe e qeverisatë. Dikush komandon gjithë veprimet e mia, gjithë mendimet e mia. Nuk kam as një fuqimi vetën time. Nuk jam vetë një spektator sklav dhe i terrorizuar nga çdo gjë që bëj. Dua të dal. Nuk mundem. Ai nuk do. E unë rri i përhumbur në poltronën ku më mban të ulur. Dua të qohem që të mund të besoj se jam pronari vetesime. Nuk mundem. Jam i gozhduar në karigën time dhe kariga ime është ngjitur në dysheme në mënyrë të tillë që asnjë forcë nuk mund ta shkëpus. Pastaj, papritur, duhet të shkoj në kopsht e të këpus lule shtrydhe për t'i ngrënë. Shkoj, i mbledh, edhe i ha. O, Zoti im, a ka një Zot? Nëse ka, çlirom, shpëtom. Më eja në ndim, të kërkoj falje, më shirë, faleminderit, shpëton. O, çfarë vuajtje, çfarë torture, çfarë tmerri. 15 gusht. Me siguri
Kështu do jetë pushtuar e dominuar kushërira ime shkret, kur erdi të kun për të më kërkuar 5.000 frangët. Një vullnet i huaj vepronte tek ajo, si të ishte dikush tjetër, si një shpirt parazite sundues. Mos vall, po vjen fundi botës? Po, ai që më sundon mua, kush të jetë? Kush është ai padukshëm, i panjohur, ai endacak i racës mbi natyrshme? Pra, ekzisto kanë edhe të padukshmit. Atëhere, përse vallë që kur është krijuar bota, nuk jam shfaqur kaq qartë sa me mua. Askund nuk kam lexuar asgjë që t'i ngjasoj kësaj që po ndodh në shtëpinë time. Oh, sikur të mund ta lija. Sikur të mund të ikja, të mos kthehesha kurrë, do të kisha shpëtuar. Por nuk mundem. 16 gusht. Sot arrita të çlirohem prej tij për 2 orë. Si një i burgosur që gjen të hapur derën e qelisë së burgut. E ndjeva se ishte lirë dhe ai duhej të ishte larg. Urdhërova timbrihnin kuajt dhe shkova në ruen. O, çfarë gëzimi të mund t'i thuash një njeriu që të bindet për në ruen. Unë dala para bibliotekës dhe kërkova të më jepnin hua traktatin e madh të doktor Hermann Herestauss mbi banorët e panjohur të botës së lashtë dhe moderne. Pastaj, kur hipa përsëri në karrocë, doja të thoja: "Në stacion." Dhe thira, nuk thash, por bërtita me një zë të fortë sa kalimtarët kthyen kokat. "Në shtëpi." Dhe rash mia stëkët e karrocës si i marrë nga ankthi. A kishte gjetur përsëri. 17 gusht. Çfarë nate. Çfarë nate. E me gjitha të më duket se duhet të gëzohem. Kam lexuar deri në ora 1 të natës. Hermann Herestauss, doktor në filozofi dhe teogoni, ka shkruar historinë e çfaqeve të të gjitha qenieve të padukshme që sillen rreth njeriu apo që janë ëndërruar nga ai. Përshkruan origjinën e tyre, sundimin, fuqinë e tyre. Por asnjëri prej tyre nuk i ngjason qenies që më pushton. Mund të thuhet se njeriu që kur ka filluar të mendoj, ka parashikuar e patur frikë nga një qenie e re, më të fortë se ai, pasardhës i tij në këtë botë. E duke ndjerë afër praninë e tij, e duke mos mundur të njohë natyren e tij, ka krijuar në këtë tmerr një popullat qenies okulte, fantazmash të lindura nga frika. Pasi lexova deri në ora 1, shkova dhe ula pran dritares për ta freskuar ballin dhe mendimin në erën e qetë të errësirës. Ndjesha aq mirë në ajrin e vakt, sa do të më kishë pëlqyer ajo natë në një moment tjetër. Ishte një natë pahën, në sfondin e qiellit të zi, yjet feksnin. Kush banon në ato botë? Cilat forma, cilat gjallesa, cilat kafsh, cilat bim ndodhen në to? Ata që mendojnë në ato botë, çfarë mendojnë për ne? Në një ditë, ndonjëri prej tyre, duke përshkuar hapësirën, a do të shfaqet në tokën tonë për ta sunduar, sikur se normanët të dikur përshkuan detet për të nënshtruar popujt më të dobët? Jemi kaq të dobët, kaq të çarmatosur, kaq të paditur, kaq të veqël, ne në këtë pluhur balte të shkrirë në një pikë uji. Mëzuri gjumi duke ndëruar kështu në ajrin e freskët të mbrëmjes. Kisha fjetur kështu rreth 20 minuta. Hapa sytë pa lëvizur, i zgjuar nga një ndjesie turbullt dhe çuditshme. Në fillim nuk pash asgjë. Pastaj, pa pritur, më dukë si një faqe i librit që kishë mbetur i hapur mbi tavolinë, u rrotullua vetvetiu. Nuk frynte asnjë çik erë nga dritarja. U habita dhe në një në pritje. Pas rreth 4 minutash, pash me sytë e mi
Tu si legna tietor face, le tu binte in bitietran, si tachiste sfletuar ne gist. Poltrona ime iste bosch, ducei bosch. Pore coptola se ai ista tie. I ulur ne vendin tim e le zonte. Meni corsim prei rebeli, cesh ducei acciar bar cum sbuzzi te capsere, per scuva l'omen, per ta capur, per ta strungua ne fut, per ta vrar. Por cariga ime, parasetaria. Urzua sit kish icur dicus para me. Tavolina ule cunt, lampa urzua de usua de, dritaria un bul meni giurm, sit kish icur kej bersi ne per natane erat, duca i capur te dy canatet per një herësh. Pra, më shpëtoj. Ai kish patur frik, frik nga unë. Ai, pra nesër ose më vonë, ose në çfarë do momenti, unë mund ta kapja e ta shtypja për toksik krimp. A nuk ndodh që edhe qentë ndonjëherë i kafshojnë apo i mbysin të zotët e tyre. 18 gusht. Kam gjithë ditën që mendoj për të. Po, unë do t'i bindem ati, do t'i pranoj nga cmimet e tia. Do t'i paracitem si i bindur, i nënshtruar, i friksuar. Ai është më i fort, por të vi ora kur. 19 gusht. Tani, di gjithë çka. Di. Sa po lexova rivistën e botës shkencore. Një lajm shumë interesant na vjen nga Rio de Janeiro. Një marzi, një epidemi marzie e krahasuar me marzin që të ngjitet si sëmundje ngjitse që plakosën Europën e mesjetës, po pushton në këto momente provincën e San Paulos. Banorët të tronditur braktisin shtëpitë e tyre, shkretojnë fshatrat, braktisin kulturat e tyre, duke thënë se po përsekutohen nga qenie të padukshme, një farloj vampirësh që ushqehen me jetën e tyre gjatë gjumit e që pinë ujë qumësht e nuk prekin ushqim tjetër. Profesor Don Pedro Henriques, i shoqëruar nga disa dietar mjek, është nisur për në provincën e San Paulos me qëllim që të studiojë në vend origjinën dhe shfaqjet e kësaj marrëzie të habitshme dhe t'i propozojë perandorit masat më të përshtatshme që duhen marrë për ta kthyer në vete këtë popullat delirante. E mbaj mend atë anije të barë tre direkshe që kalonte në senjë për para shtëpisime në 8 maj. Atëhere mu duke aqe bukur, aqe këndshme, aqe gazmore. Qenja ndodhe mbi kuvert, duke ardhur qatje, prej ku ka lindur raca e ti. Dhe atëhere duhet më ketë parë. Duhet ta ketë parë shtëpin time të bardhë, edhe kështu ka zbritur nga ania në tokë. O, zoti madh, tani e kuptoj. Mbaroj mbretërimi njëriut mbi këtë tokë. Ai që parashikonin frikat e popujve primitiv, ka ardhur. Ai që egzorcizonin priftërin të shqetsuar, ai që thristin magjistarët në netët e erta, edhe pse nuk e kishin para koma, ai të cilit padronet e errësirës i dhan format me monstroze, apo të hirshme të gjuxhve, të shpirtrave, të gigantëve, të shtojzavallëve, të elfëve. Pas konceptimit frikës primitive, dolen të tjerë njërës me ndjem përreht që bën parashikime edhe më të qarta. Mesmer e kishte zbuluar tashmë. Po ashtu disa mjek që prej 10 vitësh e kanë përshkruar në mënyrë krejtë të qartë natyrën e fuqisë të tij, edhe për para saj vetë ta kishte ushtruar atë. Ato kanë luajtur me armët e këtij zoti të ri, mbi zotërimin e shpirtit të robëruar nga një vullnet misterios. E kanë quajtur magnetizëm,
hypnotism, suggestion, e cudium sec far. I campart ex babitesim si famiate paquidesam, celuem arm tresicsme, tet mersme, tashkretat ne, tashkretat nieras. Ai ca Arthur, ai, ai, si ciuvet. Mangiam se ma thot emri neti mesat fort por un nuque de gioi. Ai e faret, ed une de gioi, nuc munta fen. Ma ducet se, e de gioi tec faret, por la, po, e de gioi, por la, est ai, por la, ca Arthur. Ah, skifteric an gran Columbi, uicu cascuer deven. Luanica culufitur buale me brir tempret, nieriu cavra luani me siget, me pusc, por horla do ti bei nieriut, a te cei che mi ber calite caut, do ta bei pront ti, sherbetort ti, uscimt ti, vetem me fucine vulnetit ti, tamierat ne. Epra, capsa. Nganjher, rebelohet edhe vretat që e ka zbutur. Edhe unë do doja, por duhet ta njoh, ta prek, ta shoh. Dietarët thonë se syri kafshës është ndryshe nga ai jomi. Nuk sheh aq mirë sa ne. Edhe syri im nuk mund të dallojt por sa ardhurin që më mundon. Përse? Oh, tani më kujtohen fjalet e murgut të mosen Michel. A nuk është vërtet që ne shohim vetëm një të mitën pjesë të asaj që ekziston. Ja për shembull, era që është forca më e madhe e natyrës, që rëzon njerëzit, rëzon ndërtesat, shkul pemët nga rrënjët, ngre male prej uji në detë, thërmon shkëmbejt edhe për plas në brigje anije të mëdha. Era që fishkëllen, që vret, që gjëmon, që u shëtin. A e keni parë valë? A mund të shikoni valë? E me gjitha të, ekziston. Edhe mendoja për sëri. Syri im është aq i dobët, aq i papërsosur, sa që nuk dalon asë trupat e fort nëse janë transparente si qelqi. Nëse një qelq është aq i pastër, sa të mos mund të dalojë të shkel në të, si kurse i ndodh një zogu që, kur hyn gabimisht në dhomë, shkone për plaset me dritaren, atëhere, përse me duket e çuditshme, nëse nuk mund të shoh një trup të ri që e përshkon drita? Një qenie e re, e pse jo? Pritej të vinte me siguri. Përse do duhej që njerëzit të jenë të fundit? Ne nuk mund të dalojmë, ashtu si kurse edhe nuk na dalojnë shumë nga qenjet e krijuara për paranesh. Qenja e thjeshtë më e përsosur, trupi më fin dhe më i realizuar se joni, që është kaq i dobët, i mbushur me organet e lodhur, që jeton si kafsh e si bim, që ushqehet me zor me ajër, bim e mish, një makinë kafshërore gati për të sëmurur, gati për të deformuar, për të qelbur, azmatike, primitive dhe çuditshme, një vepër trashanike, e ndërtuar keq, që mund të ishte si një model i një qenie që mund të bëhet inteligjente dhe superiore. Ka aq shumë specie në këtë botë, që nga midhjet e deri te njeriu. E përse jo, një më tepër? Përse nuk ka edhe të tjera pem me lule shumë të mëdha, që të vezullojnë e të kundërmojnë në erë të mirë, një krahin të tërë? Përse nuk ka element të tjerë përveç zjarit, ajrit, tokës edhe ujit? Janë katër, vetëm katër këto babalar që ushqejnë qenjet. Më katë, përse nuk janë 20, 400, 4000, përse është gjithë shka, ka që varëfër, meskine, e mjerë,
nashtë dhe në kopratësi. Është shpikur me varfëri, është ndërtuar në mënyrë kaq qesharake. Ah, elefanti, hipopotami, çfarë kënaqësie. Deveja, çfarë elegance. Po, do thoni ju, po flutura. Një lule që fluturon. Tani po imagjinoj një flutur të madhe sa 100 universe. Me krah, me formë, bukuri, ngjyre lëvizje, të cilat nuk arriti për shkruaj. Po ja, te kësho. Po shetit nga ylli në yll, duke i freskuar e parfumuar me lëvizjen e saj harmonike. Edhe popujt atje lart e shohin te kalon të rrëmbyer nga entuziazmi. Po, çfarë kam kështu? Është ai Horla, që më ka pushtuar e me bënd të mendoj marzira të tila. Është futur brenda meje, më ka vjedhur shpirtin tim, po unë do t'a vras. 19 gusht. Do t'a vras. Mbrëm e kam parë. Mbrëm ula në tavolinë dhe po bëja si kur po shkruaja shumë i përqëndruar. E dija mirë se do të vinte rrotullmeje aq afër sa të mund ta prekja e mbas e ta kapja. E atëhere do të kisha patur forcën që kam të dëshpëruarit, e do të kisha duart, gjojt, gjoksin, balin, dhëmbët për ta kapur e shtrënguar sa t'ja merja frymën, ta kafshoja e ta shqyeja. Edhe kështu përria gati me të gjitha shqisat të tendosura e të eksituara. Kisha ndezur të dy lampat e ndriçimit, pashtu të 8 qirin të mbio gjak, thua se ishte mundur të daloja në atë dritë. Për balë meje ishte shtrati, një shtrati vjetër prej lisi me kolona. Në të djaftë o gjaku, në të majtë, dera e mbyllur me kujdes, pasi e kisha lënë hapur për mjaft kohë që të mund ta tërhiqja, pas meje, rafti i lartë me pasqyrën që më shërbente çdo ditë për të ruar, për të veshur, e ku isha mësuar të shihesha her pas here nga kokat e këmbët, sa herë që kaloja pranë saj. Pra, po bëja si kur shkruaja, për ta gënjyer se edhe ai më spiononte. Pa pritur pata përshtypjen se po lexonte mbi kokën time atë që shkruaja. Unë ngrita me duart të shtrira, e u ktheva aq shpejt, sa thuaj se u rrëzova, dhe në pasqyrë mund të shiheshe si ditën për diell, por nuk po e shikoja veten. Pasqyra ishte bosh, e pastër, e qartë, plot dritë. E pra, nuk e shikoja veten time edhe pse isha përballë saj. Shikoja xhamin e madh e të pastër nga lart deri poshtë. E shikoja me sy të skurdulluar, nuk guxoja të afrohesha, nuk guxoja të bëja as lëvizjen më të vogël, e kuptoja mirë që ai ishte aty. Por që do të më ikte sërish, ai, trupi transparent i të cilit kishte përpirë pamjen time në pasqyrë. Pata shumë frikë. Pastaj, del nga dal, fillova ta shquaj vete në pasqyrë, si në përmjegu, si në përmjet një shtrese uji që rëshqiste nga e majta në të djathtë, del nga dal, duke e bërë pasqyrimin tim edhe më të qartë nga sekonda në sekundë. Ishte si që ndodhë në fundin e një eklipsi. Ajo çka më fshihte, nuk duke i kishte konture të qarta, po si një lloj transparence opake që qartësoj pak e nga pak. Më në fund, arrita të shihesha krejtësisht, ashtu si që më ndodhë gjdo ditë kur shihem në pasqyrë. E kisha parat, edhe më kam betur një tmerë që më bënd të dridhem akoma. 20 gusht. Ta vras, po si. Unë nuk mund t'a prek.
Ta helmoj? Po do të më shikonte kur ta përzieja me ujë. Edhe nga ana tjetër, helmet tona, a do të mund të kishin një efekt në trupin e tij të padukshëm? Jo, pas një dëshim. Po atëhere! 21 gusht. Kam sill nga Rueni një farktar dhe e kam urdhëruar të vendos në dritaret e dhomësime kanate hekuri, si që bëjnë në Paris, në disa hotele, në katin e parë, nga frika e vjedhësve. Do të më bëj po ashtu edhe një port të tillë. E di se më mund të më merrni për frikacak, por asgjë çaj kokën. 10 shtator. Rouen. Hotel Continental. Mbaroj kjo punë. Po ai të ketë vdekur vall? Shpirtin e kam të trazuar nga ajo që kam parë. Dje pasi farkëtari i rregulloi derën e dritaret për hekurin, e lashtë të hapur dhomën gjithë ditën, deri në mesnat, ndonë se kish filluar të bënte ftohtë. Pastaj në një qast pa pritur, e ndjeva se ai ishte atje. Edhe një gëzim i marrë me pushtoj të tëri. Unë grita me nga dalë e fillova të bares sa majtas djaktas për një kohë të gjatë, që të mos kuptonte se çfarë kisha në mendje. Pastaj, hoqa qismet e vesha pantoflet, si ishkujdesur, më pas mbylla dritaret prej hekuri edhe u ktheva nga dera, e mbylla edhe derën dy herë me çelës. U ktheva përsëri tek dritarja edhe i vura lozin që e fiksova me çelës edhe çelsin e vura në xhep. Për një herësh e ndjeva se filloi të shqetësohej e të sillej rreth meje e unë. Nuk kisha më pak frikë se ai që po më urdhëronte në mënyrën e tij që t'ja hapja. Isha gati t'i dorëzohesha, por nuk u dorëzova. Përkundrazi, ju afrova portës e hapa vetëm një çik, aq sa më mjaftonte për të dalë jashtë. E me që jam shumë i gjatë e koka më arrin deri tek arkitrau, isha i sigurt se nuk isha arritur të dilte. Edhe unë e mbylla vetëm atë, çfarë gëzimi, ishte në duart e mia. Atëherë zbrita poshtë duke vrapuar, mora në salon poshtë dhomësime të dy lampat e vajit dhe e derdha gjithë vajin në tapet, mbi mobiljet gjithandej dhe i vura zjarin. Dola pasi mbylla derën e hyrjes duke rrotulluar çelsin dy herë. Më pas, shkova dhe u fsheha në fund të kopshtit, tek një pyll i vogël dafinash. Sa kohë u desh? Sa kohë? Gjithçka ishte e zezë, e heshtur, e ngrirë, nuk frynte as edhe një çik erë, nuk ishte as edhe yje, vetëm male me re që nuk dukeshin në natën e errët, por që rëndonin aq shumë në shpirtin tim, rëndonin aq shumë, shikoja shtëpin dhe prisja, edhe sa ko duhet. Thuaj se u binda se zjari ishte shuar vetë vetiu, ose ta kishte shuar ai, kur njëra nga dritaret poshtë shpërtheu me zhurmë edhe një flak e madhe e kuqe në të verdhë, e gjatë, e butë, përkëdhelse, lëpirëse, unë gjitë muri të bardh edhe e pushtoj deri në qati. Një dritë verbuese u përhap gjitha ndej, në pemët, në degët, në gjethet, e bashk me të një dridhur frike. Zoqët u zgjuan të trembur, një qenë nisi të lehte me të madhe, mu duk se zbardhi dita. Shpejt, shpërthyen edhe dy dritare të tjera, edhe pash se e gjithë pjesa e poshtme e shtëpisime nuk ishte vetëse një vatër gjigande dhe e tmerrshme prej prushi. Por një britme tmerrshme, e thekshme, e mprehtë,
че та щуен шпиртин, не бритам груае, пршкой натан. Киша харуар шрбторете ми, паш фитюрате тюре тут шмендура, дэ краете тюре ченгришин и тундешин. Атере, итмеруар на лемерия, филова твера пой дрит вшатит, дуке тирур. Дим, дим, зяр, зяр! Такова руга с ней розчеповинен, дэ уксейва мета. Штопия, нук иште вечсе, një vatër zjarje të mershme dhe mrekullueshme, që ndriçon të gjithë tokën për rreth. Një prush, ku digjeshin të gjallë njerëzit dhe ku digjej edhe ai. Ai, i burgosurim, qenja e re, padroni i ri, horla! Pas pak, i gjithë tavani, një i tëri, u gremis me smuresh, dhe një vulkan flakësh e shkëndiash gjerëpëroj deri në qiell. Nga të gjitha dritaret e hapura, në atë furë gjigante, shikoja vetëm zjarë dhe mendoja. A i është atje në këtë furë i vdekur. I vdekur? Ndoshta, trupi ti? Trupi ti, që drita e përshkonte, mos val nuk shkatërohej me mënyrat që vrasin trupa tan? Po si kur të mos kish vdekur. Ndoshta vetëm koha ka fuqi, mbi atë qenjet pa dukshme e të frikshme. Përse këtë trup transparent, këtë trup i panjohur, këtë trup prej shpirti u dashka të trembet, edhe i nga të këqijat, dhëmbjet, plagët, edhe vdekjen asgjësimin e parakoshën. Asgjësimi parakoshën? E gjithë frika e njeriut buron që aty. Pas njeriut horla, pas ati që mund të vdes në çdo ditë, në çdo orë, në çdo minutë nga ndonjë aksident. Ka ardhur ai që nuk duhet të vdes, veç se në ditën e ti, orën e ti, minutën e ti, sepse vetëm atëhere ka arritur në kufirin e ekzistencës së ti. Jo, jo, pas një dyshim, pas një dyshim, ai nuk ka vdekur, atëhere, atëhere, duhet ta vras veten time.